sot e kena talentin më të madh shqiptar për momentin të shqiptar. Talentin më të madh shqiptar e kemi në studio. Rën, mirëmëngjesi. Rezan. Po foli shumë. Po, tu menu shumë e mas nej. Po, da ma hupe dhe janë tani. Veç afro pak mikrofonit që me mujt me u dëgju, ma mirë. Rezan, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. A flajta pushove? Mirë. A jem pushim? Po, tash kemi arë, jemi pak pushim edhe dhe dit edhe e kem. Cilat janë aktivitetet që i banën pushim? Sportit? Zakonisht mëngjesi vrapaj. Tani mbrami shkoj pak me tap edhe fitness. E më pushim kur dënë ta manë me pas pushim? S'ka pushim për neve, pushim për neve nuk ka. Mirë. Për neve nuk ka pushim. Në sekund, që s'pëni. Kështu po duk nga barabar me tape, vërret? Në shta që është ullë. Giza është që afron, afron. Ollë jam pak në bëllin është ta maj gjatë këkna. Maj gjatë, Giza është qendër. Rëzën, kështu, për momentin je në Amerikë. Po. A je në college, a je në do një ligë? Jam në Mosha jote për ata që përna dëgjojnë dhe shikojnë është 18-19. 19 vjetë. 19 vjeqar. Për momentin jam në Amerikë, jam në college, jam në një ekip atje. Është viti 2 tash. Cilin college? Jam ka në Yukon, për momentin jam në Upstate. Tash halo nuk kam shku, po... Kime shku në këtë college tash? Në këtë college, po. Ma të rëgon do një letar të famshëm që lu në NBA, ose ka lujt prej këti kolegjit, a den? Steph Curry. I San Antonios. Po, Stephen Curry. Okej, nice. Nështë edhe në po vona vitin tjetër. Ha, tu kena medal pas pak. Pra atje je në college. Na spjego pak këtë garën, se thojnë që është shumë ma interesant se ka njerë në NBA. Ma interesant do ke kësha qujt veç. Ka shikus, ka shikus, është ma... Konkurus. Po, është ma konkurent, është liga me nëjë që është ma interesant me lujt aty, është ma fort, është ma shumë arë qef pe aty si sa në NBA. Në NBA si cëli po djeva ka 30 pik, edhe... Po. Po aty është shumë zërë. Se cili mënohet me kalzu vete, se cili mënohet me bo statistika, se cili mënohet me kalzu qka din kush është. Mirë zërë me të pyti, kur shkone atë kolegj, a e fiton bursën si basketbolist, pro ti edhe student? Normal bursën e fiton si kur student. Po krahas saj je dhe basketbolist. Po normal je si kur student, tire student athlete. Po, do shme mësu dhe lanë tjera mu ullë edhe me mësu. Po, me nëse ka rikën. Po, normal nëse... Qa është dhe që shtojmë na? Normal nëse nuk i ki notat e mira, nëse nuk i ki... Nëse nuk i kalon ato provimet ato, nuk mund është asë me lujt, ta hupin drejtën krejt. Qëka është dhe më thonë interesant? Barët notat, po, që ti me mujt edhe me lujt, pa marrë parasysh talentit. Po, do me thonë nuk ka lidhe në LeBron James bënë, të nëse nuk i ki notat e mira, nuk mund është me lujt atë. Sa interesant, a? Po. Do me thonë mos me di teorimin e Pitagorës të shkollë dhe. Metodën e Gaussit. Qojnë dëmë da. Okej, atje je vet, je me familjen? Jo, jam vet. Familjen e kam këtu. Me priardhje je nga? Nga Radovsi Pejes, jam prej një fshatit vogël Pejes. Që aty jam leja dhe jam rrit deri në 14 vjetë. Deri 14 vjetë. Kur fillove me lujtë basketball? 11 vjetë e gjysë, 12 unë ja kam njësë pak vonë, po më doket e kam zonë bërë. 11 vjetë, besoj që është vonë, po... Po unë menoj që sa ma herë që janis për mos të pshamë. Është shtatë gjatësia që të ka shty drejt basketbollit, apo dëshira për me lujt basketball? Na familjarisht jemi familje sportistave, edhe që ajo pak ma shumë kanë zit, po dhe si fmi edhe ashtem kam pak ma fmi hiperaktiva, dhe nuk kom ujt me najt, me kap telefonin me najt të nditën aty, dhe me thonë, kom pas nevoj me dalje dhe me nga dhe me lujt, dhe nështë që kjo kam pak ma shumë që më kanë grej, ka sport. Në fatë që prind kanë lujt volejbol, mas nejti... Minxam ka lujt volejbol, edhe babi e kupton volejbolin është ma shumë se basketim. Halo nuk do me ndru. Edhe motrën e kam volejboliste, edhe motra tjetër, edhe ajo pretendon e kam volejboliste, kështu që... Qa u bo ti në basket? Krejt me volejbol ti në basket, qka? Te u bone me prish, te u bone me au prish. Me prish e familjes dole prej rrjedha. A ke po gjithë është njani që ti prish ti kom punë lukë. Mirë, me basketball ki fillu, kush e treneri yt i parë që ti ka dhonë hapat e parë? Treneri jam i parë është Fikret Shatri, dhe me thonë, mas parë e kom njësë taj, kom njësë stok. Tani prej aty kom vazhdu edhe me dalë. Prej Stogut, ku ke vazhdu me lujt? Prej Stogut kom vazhdu në Turqi,
Kom pas 3 ekipe, po kom vendosur me shku në Beşiktaş. Aty kom luajt 3 vjet e pak. Ku gjatë kësaj periudhe kom fituar edhe letrat edhe kom vendosur me luajt për kombëtarën e Turqisë. Tani prej aty kom shku në Yukon, vitin e kalu. Po. Edhe prej Yukon tash jam në Upstate. E qysh u bo me lujt për kombëtarën e Turqisë, rrezon çfarë shumë është fol për ty. Do me thonë unë kur kom shku atje e kom dominu ligën e tyne. Edhe trenerat që janë konë aty, edhe presidentët që janë aty, më kam po qysh po qa kam fuqi me bone. Edhe më kanë thirrë në zyrë dhe më kanë vetë që a pranon ti me lujt për kombëtarën e Turqisë. Na jemi të gatshëm të bëj dokumentat. Edhe tani kam po janë konë të sanet që unë nuk më kanë shty më arë këtu, më këthy këtu. Edhe kom me familjen, edhe me këta kom vendosë për me lujt për Turqinë. Pra ke pas disa pengesa kështu marrë me lujt për Kosovën, a? Po, kisha me qujt, janë konë do pengesa të vogla, po i kem të i kalu. E këtë i kalu mirë, po njerës që thash na dëgjojnë edhe na shikojnë, unë po të kërkoj pak falje se i rinë moshë edhe me të ngarku me këto gjëra, pas e di se do të dilni edhe me një se me thonë deklaratë si familje me spjegu këtë procesin, po nëse mund është në pika shurta me na të regu se është pak për neve absurde se flitet që Federata e basketbollit i ka dhënë pare federatës së Basketbollit Kosovës, a? Federata e Turqisë, apo i ka dhënë pare Çashtu flitet, po. Federata e Turqisë ka jep pare, ka pagu që unë me shku edhe me lujt për ta, se e kam pa që janë. Do me thonë që të sana na i kena pone për klube, po në federatës s'ma nga marrë me neftë ndodhë. Që shpe bjen kjo si me thonë për shembull Anglia, Mesit, merri që të pare ama Mesin, a? Ç'është i Qashtë bjen? dhe shka. Ç'është i bjen me Ç'është këthy në diçka. futboll? Se është mirë me ditë njerës që nuk ka të bëjt që ti nuk dënë me lujt për Jo, unë Kosovën. do me thonë kur ti bëj 20 vjet, do me thonë vitin që janë unë e kam drejtën mu rideklaru Po. për cënë kombëtare. Po le atem se ato masanej mundesh me thonë diçka që tash që ma vonë mos fol diçka që mundet me të vakmarrës, pasi i rinë moshë që nuk po të lë me hy anej. Po veç, do me thonë kjo është e vërtet që Federata e Turqisë ka dhënë pare Federatës së Kosovës edhe 2 lojtarë tanë. Po, 2 lojtarë nëse s'gaboj, a? 2 lojtarë që luajnë në Ligë të Kosovës. Për nuk e di diçka është Për ata nuk e di, për tjetër ka nuk mund nuk më takon, nuk më takon me folë, po unë për vetë e di që Federata dhe menaxherët e dhonës si lojtar kom kërgja shumë. Dere sa kom fitu drejta për me lujt për kombëtarët e Turqisë. Po pra është gjëna na me pas një talent i cili vitën e ardhshëm mundet me u draftu në NBA. Ma shumë nuk pihi kësaj teme, nuk po du me të nguc, po du me ma të regu pregaditjen tone për NBA draft. Mas pari, na spjegon si funksionon NBA draft. NBA nuk ashtë që shohim në televizor, është ka gjazar. Po ata thira drafti, është një muj, është një muj e gjysja pregaditjet, edhe ti shkon atë, si kur lojtar. Po normal, para se me shku aty, duhesh me pas një të kalumet mirë, edhe scoutat që thirrin ty aty, vinë të këshynë për lojë, vinë të këshynë vinë të këshynë edhe në banjët që shi javë. Që të thonë? Duhesh me pas tepër kujdes çfarë sjelleve ki, çu sillesh me njerëzit. Çush po reagon fush, ki apo nuk i drejt, A jenë për sjellje? Non stop. Jenë për sjellje. Do me thonë unë kur kom shku, Shëndesim scoutat. Besoj që në traksi. unë do me thonë kur kom shku prej Beşiktaşit në Amerikë, çata skauta kanë ardhur dhe kanë vetë edhe rojen që punon aty kur e lojmë kjerën, e kanë vetë çfarë sjellë ka me ty. A vjen e kanë vetë edhe ata që i po lën ato teshat aty. Është arrogant çfarë sjellë ka aty. E para sjellja, e dyta janë çfarë lojtari je. Po, normal. Çush luajnë çka unë është me bë, çush është. E të çaj draftit që çaj një muj e gjysa është si kamp, apo është sezonat që te ke pas ma herët? Është sikur kamp, kisha me qysh sikur kamp, ti shkon aty dhe bën ki ushtrime, po ato ushtrimet janë jeviç vet. Jeviç vet edhe ata shikues janë aty janë trenerat të NBA-t. Ata tani para aty ti kemi shqitu, kemi bërë teste që ata ti dhojnë aty. Nëse ti ato i kalojnë mirë, hen lotari pick. Atë lotari pick, secili e ka 2 ose 3 drejta me zgjedh dhe ata ne çush të nditeshte. Në bazë të ne ushtrimeve që ti i bën aty, më zgjedhësh edhe lotari pick. Që unë për momentin jemi 6 për vitin që vjen. A je i parashikuar si number 6 pick? Po. Për vitin që vjen, për gjeneratën të. Okej,
Tash, të kishe pas menaxherin, ja kisha bu pyetjen pse jo si vjet, këtë draftin që shkaj. Unë nuk jem kanë gati. A, do më thonë edhe ti vendosa Edhe unë e vendosi, po unë nuk po du, nuk kam dashur që me shku në draft edhe me ul edhe me nejnë bank rezervë, unë po du me shku edhe me kallzu që vipi një shtetit vogël, po ju bëj kahre. Fantazi do thot, ti do të pregaditesh dhe gjasat janë, duke shpresu të mos kesh ndonjë lëndim edhe ta kesh shëndetin që vitin ardhshëm ti me qenë në NBA draft pick. Fantazi. Edhe është kera parë që prej një shqiptar për shoh në NBA draft pick. Po, që mundet me konë. Po, unë jam konë edhe shqiptari i parë që kam arrit me luajt në Final Four. Edhe shqiptari i parë dhe turku i parë. Final Four të Amerikës. Në kolegj. Në kolegj. Fatkeqësisht në finale jemi shku, po Hopet, prej kujna? Prej Arizonës, a prej asaj NCAA, që është ajna? Zion Williams, ku ka lujt? Prej Michigan. Prej Michigan, a? Pa. A ka naj lujtar që shkaj në NBA për aty Michigan? Po, do me thonë, qendra aty në ka shku edhe një 2 tjerë. Me çfarë statistik ka lujte? Unë nuk kam lujt. Unë vitin e kalum nuk kam lujt. Okej. Sepse nuk ka shti. Nuk ka shti. Po, tash, qëre kjo është mësem. Edhe në pozitën teme janë konë 2 lojtarë që për momentin janë në NBA. Me thonë, ju ka pak më shumë hapësira aty në që nejtë. Ta shtërgom stërvitjet në Kosovë, në Turqi edhe në Amerikë. Çka ke pa ti dallim? Stërvitjet në Kosovë janë 1 orë gjys 2. Stërvitjet në Turqi janë 2 orë gjys 3 orë gjys 4. Stërvitjet në Amerikë janë 6 orë gjys 7. Në ditë? Në ditë, po. Do me thonë, dita në Amerikë, kur tje janë nisë në ora 7, 6 gjys më ngjes, edhe aty nuk shkon banes deri në ora 8 gjys në bromje. Kur të bëhet ora 9 të veç të i ladhëm të mëra me flajt. I dërmu. Përveç orarit, çka mëson ma shumë në stërvitje, pra. Në Turqi, në Amerikë, për dallim prej Kosovës, edhe pse në Kosovë herët të ka ra. Në Turqi, për shembull, në Turqi likun ma pak me kontakt, edhe shytat edhe këto që i bojnë shumë ndryshe për në Amerikë. Në Amerikë krejnë, do me thonë, krejt është me kontakt. Se cili gjatë që e bënë, se cili vendim që e mërë t'im fush, ka me konë me kontakt. E në Europë është pak ma ndryshe, në Europë jem pak ma me shët, pak ma mu largu, pak ma ashtë. Në Amerikë, nëse nuk je ajt tepe lojtarë, si që ki qef me lujt me kontakt, nuk është zani për të. Së është kjo përshtypja që në Amerikë nuk luhet defense? Nuk e di veç. është kjo përshtypja? Po, shumë shpesh, jo një edhe si laf, po, kur më thëshin mu që ju nuk luani mbrojtje, kështë që ka posë, se neve na mytin, a vëden. Do me thana e kemi pas në ekipin që kemi lujt, kur kemi lujt 5-5 në servigje kështë, nëse ekipa që e konë të lujt këndër, të ka hap 2 herë pikë radhazi, si kur mbrojtje, këtë ekipi keni pas me bë nga krejt shkolla që e konë stadion. Ose ke pas me bë 50 pohë, po, se Rozan, a gëzoj me dvet, cili ekip ki qef me draft? A gëzoj me deklaru? Gëzoj me deklaru, po aja nuk ndorë teme. Po ti kështë me qef? Unë me qef kësha pas me shku në Spurs. Se që për marim si vjetë, po? Unë kësha pas qef me shku në Spurs, se i kam 2 shokë që më kara më mirë me ta, i kam aty. Në që i kësha kalu mirë atë. Qfar libroni vogël me shku të titulli ma letë? Qërës që a letoj vetit rrugën, adhe për shkoj Spurs se kjanë në finalit, shkoj edhe në direkt në finalit. Jo, në Sacramento kjera me cuni arpi funit. Më qove lagë, se tash. Ta është bëhem kampion vitin e parë, për. Lojtari i preferum, a ki kështu dikon që e përcjell si imazh edhe si në stil lojës? Stil lojës kisha me do të me quj të Wembin. Edhe unë jam këse lojtarë që kam qef pak ma shumë me shqitu, me driblu me këto. Po jam të mënu me kriju stilin lojës tem. Qa është kryesorja, po? E kam një trener që punoj me të, do me thonë, është treneri personali Alperen Shëngynit. është trener veç personale, do me thonë verës kur jam qëto në pushime, kështu punoj me të. Është shumë trener i zotit. Do me thonë Bogdan Bogdanovicin në atë ko, aja ka qitë Alperenin, qështu Lukën, qështu për momentin të ashe me të. Shytën e këto nëse jam kanë Turqi nuk kam pas. Si qender në Turqi e kam pas me kapa dhe me ngullit edhe me fort. Post scoring. Po. E kur ardha aja im ka thonë që ti ki mu bo me shëtë, po momentin
Vitin e kaluar domethënë i kom pas 48% pe 3 pikëve. Fal ti. 1% e goxha e mirë. Kur e menon për qandër. Goxha, po kjo është fantastike. Domethënë Niko trajneri pa vendosim shtisi 3 shkatësh. Unë jam 2.20 i gjatë. Sa je i gjatë? 2.20. 2.20 cm. 2.20, fantastike. Kështu, Rëzan, unë të kisha dëshiru suksese në karierë. Këto fjallë që duhet me t'i thonë, apo besoj të i din puna, disiplina, po që shë spjegove i pas këtë trenerat, skautat që edhe mbajnju të këshyrën se... Unë menaj që pa disiplinë edhe pa e ditë ku përdojnë me mëri, s'po bëj, s'ban. Unë veç shpresoj që lojtarët e rinj Kosovë mos me pas fatin e ton të keq këtu, po me pas fatin ton të mirë në sukses edhe në karierë. Thamë edhe njerë, Rëzoni pra lunë për Turqin, jo për fajtë vetën, gjë të cilën do t'a shpjegon ky vetë me menaxherin edhe me prind e tij. Ka qef me lutë për Kosovën, nuk diskutohet ajo punë. E deklaroj vetë që pas moshës 20 vjeçare kam të drejtë të rideklarohem. Pra është një rast i veçantë kur Federata e Turqisë, e pare Federatës Kosovë për një lojtar, domethënë diçka që në botë s'ka ndodhur kur Rëzoni ka 19 vjet, është duke u përgatitur për NBA draft, që parashikohet numër 6 vitën e ardhshëm. Ne nuk e kemi ndërmend me ngarku me këto çështje, është baba i vet i cili mirret me këto punë të tjera. Ky mirret me basketbol, luan basketbol, na përfaqëson neve Kosovën, shqiptarët e Kosovës edhe shqiptarët kudo që janë. Rëzonin nesër kena me najt me këshyrë në 2-3 natës. Në NBA kisma. Në NBA me duar të rëkit edhe me përkra. Duhet 2 milion pa gjëmë të juve të natën. Këtë sa problem, se që 20 vjetë pa gjëmë janë. Shtakës të thonë ashtu shtu për rina për lejtarë që si kena kërgjë, ty bilet kena tonin. Ty kena tonin, se na dojna shumë basketbolin edhe folën shumë për familjes basketbolin. e kam pas pak problem në Amerikë, laga, ashtu. Po tash si hini... Po dhe që këta në pejmë Prishtinë ta këshim bo, ku be djali jam atje në Prishtinë, hajtë se lejti ato, ti graj punës, puna... Do me thonë pe fshatit ku viju ne, është për një mash fshat e vogël edhe... Pak kisha me qytë pak maj prapa mbetën. Që shumë tash, pa. Edhe... Ka ta qërë je live, je transmitimi, je publik. Momentin që të draftohësh, Po. me njerë me na u lajmëru neve këtu në emision. Mos me thonë s'moj mu lajmëru. Me kamerë, live kena me bo një intervjist shkurt, emocionit e para. Apo premton? Që dora, që unë e peprej. Që unë e vi për një familje që kur të japin besë nuk e thejmë. Qashtë. Edhe kem këto tradicionalisht edhe se unë kam një mizë vronë. Edhe babën e kam pas luftë edhe kështu. Që kur të premtojmë diçka nuk e thejmë. Unë pavash fjallën që kam të thirë. Ti shka thej ata vembenjamat e Libronit thuj hajta ashtë të ashtë të qesë ringa atje, le thuj ato e keni kryo, është koha për gjeneratën e re, edhe është koha që më shku dikush nga Kosova në NBA. Rëzën, shumë faleminderit që erdhen më mëngjes, po më vjen mirë që qenë ke kështu dhe humble prej natyrës, po për toke, i bjanë kështu në gjuhën Shqipe. Një fjallë e popullit thët, e një madhe të athejnë qafën. Ka rrit, më Unë jem të menu me shku në radast me pi ujë, se për të shurri. Kjo ka rrit edhe kështu edhe ashtu. Pa homer. Ta majde, edhe na bënë në me të flija. Po, ma flija se flija po ha dhe që të që shumë bo. Vesh më s'te marrë e Po, veç shpresoj që gjatë karierës nuk del giza për para. Se trasha? Jo trash, po thashën, është qandër shumë i fort. Shumë i fort. Shumë është i Si fort. qandër. Kjo është numër 7 se kena kallzu, alo, ti 6 nuk je numër 7. Unë menova që 5, se Unë jem kon trejner i Vem Benjamas. Që ato lëvizjet, A mu janë i sënat? Lere. mirë zën falënderit. Suksese shumë. Ne këto e përmbyllim pra pjesën e parë, themi për pak në Get Up Stand Up.